Gjihadi i burrit dhe gjihadi i gruas, Imam Aliu, pasha qof mbi të, ka thënë, Zoti e ka obliguar gjihadin si për burrat, ashtu edhe për gratë. Gjihadi i burrit është të shpenzoj pasurin dhe jetën e ti, derisa të martirizohet në rrugën e Zotit. Gjihadi i gruas është të jetë durueshme, përballë lëndimeve dhe xhelozisë së burrit të saj.